Një punë e përbashkët për identifikimin e mundësive që zgjerojnë bashkëpunimin ekonomik dhe rritjen e shkëmbimeve tregtare mes dy vendeve. Kjo ka qenë kryefjala e takimit mes kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama me ministrin e jashtëm të Bullgarisë Kristian Vigenin, i cili ndodhet për një vizitë zyrtare në Shqipëri. Ministri bullgar në fjalën e tij ndërsa vlersoi pozitivisht faktin se Shqipëria ka një qeveri të qëndrueshme, shprehu mbështetjen e qeverisë bullgare e ka shi vendit tonë në procesin e integrimit dhe marrjen e statusit të vendit kandidat. Ndërkohë gjatë takimit me homologun e tij shqiptar, ministri i jashtëm bullgar në konferencën e përbashkët për shtyp, është shprehur se Shqipëria i ka plotësuar të gjitha kushtet dhe nuk ka asnjë arsye që të shtyhet dhënia e statusit të vendit kandidat nga vendet anëtare të Këshillit Evropian. Nga ana tjetër, ministri Bushati gjatë fjalës së tij është shprehur se Shqipëria është në pritje të vendimit politik nga Bashkimi Evropian sa i takon statusit të vendit kandidat. Sa ka që pyetur lidhur me qëndrimin e Hollandës, Bushati është shprehur se ende nuk ka një vendim të qeverisë holandeze lidhur me këtë çështje. Bushati u shpreh se është në dieni të skepticizmit të qeverisë holandeze lidhur me dhënien e okejt për statusin kandidat për vendin tonë. Ministri i jashtëm theksoi se qëndrimi i Hollandës nuk është selektiv, por është i përgjithshëm. Ministri i jashtëm bullgar zhvilloi gjithashtu dhe një takim me kryetarin e kuvendit Ilir Meta, ndërsa mësohet se rruga e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian dhe mbështetja e shtetit bullgar ishin tema kryesore e këtij takimi.